Përshëndetje shikuste e Klan Kosovës. Zona Bësat e ka një rrëfim për një personazh i cili tashmë është kryetar i zgjedhur me 87 vota i Republikës Shqipërisë. Është politikan i vetëm i cili ka kaluar në për tri funksionet më të rëndësishme të vendit. Kryeministër me 2009, kryetar i kuvendit në mandatet e fundit dhe i sapo zgjedhur me 87 vota si kryetar i shtetit. Ilir Meta e ka rrugëtimin e vet për mes një rrëfimi të ti në një intervist me kolegun tim, Blendi Fevziu. Ai rrëfen për familjen, rrëfen për politikën të kaluarën dhe për ata cilët nuk e din. Sot, për 20 minuta, do të njifen me personazhin, personalitetin dhe gjithashtu edhe njeriu në politikës, kryetarin e tashëm të Republikës së Shqipërisë, zotin Ilir Meta. 20 minuta, nda keni rrëfim në ti dhe veçant, i cili është një prej rrëfimeve të ralla që të regon për jetin e ti. 20 minuta me kryetarin e Shqipërisë të sapo zgjedhur Ilir Meta. Zoti Meta, mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Besoj që intervista sot në është disi më e veçant, më ndryshme, dhe e vështirë dhe jo shumë e vështirë për mua. Jo shumë e vështirë sepse do jetë një intervistë në cilën do flisni për jetën dhe është një nga gjërat që njoh mirë meqense jemi bashkëmoshatarë dhe jemi rritur tojse në të njëjtën lagje. Por e vështirë sepse intensiteti i saj është shumë i madh. Të paktën duke nisur që nga fillimi i viteve 90 deri tani që është pjesa politike, por edhe më parë. Nuk e di sa i hapur do të jeni ju për të rrëfyer. Në maksimum. Në fakt do doja ta nisja gjatë këtyre dy javëve të fundit, gjatë spoteve publicitare është një spot i personalizuar i juaj si drejtues i LSI-s, në të cilën ju bëni një shikim të gjithë karrierës tuaj, që nga fëmijëria. Si ka qelluar që keni lindur në Skrepar dhe jeni edukuar në dy prej shkollave më të mira të asaj kohe në Tiranë, shkollës Fanoli dhe shkollës Sami Frashëri dhe gjimnazit Sami Frashëri? A, kjo ka ndodhur në mënyrë shumë të natyrshme. Unë jam nga Skrapari dhe jam lindur në Skrapar. Dhe të dy prindërit janë po andej. Momenti që unë kam lidur në Skrapar ka qenë moment ku babai ka qenë me punë në Tiranë. Ka qenë mësues shkollën Skënderbej. Po pa shtëpi, siç ka qenë në atë kohë. Siç ndodhte në atë kohë, rëndom. Po. Dhe më pas, masi babai ka marrë shtëpi, palati i shkollës Skënderbej, ndërtuar me punë vullnetare, pikërisht aty afër pazarit të ri. Nga lagjet më tradicionale Tiranës. Po, ne jemi vendosur në Tiranë në fillim të vitit 70. Pra unë kam lindur 24 mars të vitit 69. Dhe kam lindur një ditë ose dy ditë mas Sultan Vruzit. Dhe gjyshja ka dashtë më vër emrin në Vruz, po më e ka qëndura fort që emri ti ishte Ilir. Pra mas 2-3 vitesh, ne jemi vendosur në Tiranë, pikërisht pra aty ku dhe jemi njohur bashkë më vonë dhe kemi luajtur futboll të shkollës kuqe. Pra një nga lagjet më tradicionale të Tiranës. Një nga lagjet e jashtëzakonshme të Tiranës. Pasi diskutim komunitete mjaft interesante, në radhë para ato tiranëve se autokton, është një nga lagjet më tradicionale të Tiranës dhe që gjithmonë ka qenë në harmoni edhe me komunitetin e banorëve të rinë të Tiranës që është vendosur her pas here. Dhe ndonjëherë më vjen keq për atë lagje, kur shkoj her pas here dhe shikoj se sa ka ndryshuar, jo për mirë, pra është cënuar ai tradicionaliteti i atyre rrugicave, i atyre shtëpive, shumë pallate, është dëmtuar e pasurije veçantë. Njerëzit e asaj lagjit, aty komitet janë të jashtëzakonshëm dhe më ruaj lidhje shumë të mira me të gjithë shokët e moshës ime, po edhe me banorët e ndryshëm dhe ka qenë lagje shumë simpatike. Ka pa ato figura nga më të ndryshmet. Ëndra e parë ka qenë që të besha Skënderbegas. Sëse duke qenë fëmijë, dhe babaj më merrte në shkollën Skënderbej, her pas here, dhe rria me Skënderbegasit. Ata ishin shumë vegjël, 14 vjeç, 15 vjeç, po mua dukeshin shumë të mëdhenj, dhe duke qenë se ata mbanin edhe armë,
si çdo fëmijë apo jo, që i ka qef to armët, aq më tepër në atë kohë që s'kishte kompjutra edhe lodra tilla të avancuara, pa dyshim që kjo ishte një nga ndër dhe parë dhe mama ime gjithmonë do hëndë shqetsoj kur gjonë të këtë ndër, sepse të thoshe e kam një ushtaraka, për të kem edhe i tjetër. I dukeshin shumë, sidomos edhe ndër për të bërë pilot. Pasi ne edhe pushimet përgjithsi kalonim në Kavlishen se Ministrisë Mbrojtjes, dhe unë atje gjithmonë rria me pilota që këshin qënë në zënës të babajt, apo marinar e këshumë e radhë, dhe unë si ndër të shdo mije që i pëlqenë të njitët të sa më lartë edhe sa më shpejt. Dhe pa dyshim një ndër tjetë ka qënë të bësha si Ilir Pernaska. Baba im ka qënë një tifozë i që më ndurë Dinamos. Edhe binde dhe në sy, sepse nga që ishë oficer të përgjithsi ishin me partizanin. Dhe shkonte në stadium me uniformë dhe do në ishë tifozë, shumë i dhoma Dinamos dhe mërte dhe mua me vete dhe një famë njëre. Ishte koha kur në ishe 6-7 vjeqe, Ilir Pernaska ishte golashnusi më i mirë kampionatit shqiptar. Dhe treshja famshë Balgjini, zëri Pernaska. Dhe pa dyshim, dhe unë më kërkoja mamasime që të më qepte të kanat tjera, në brapa, me blu, numërin 7. Numërin 7, Pernaskës. Pernaskës. Këto kanë qenë ndrat, dhe unë e para, më pas u bëra komentator, disi rastësisht, në futbol nga një andeshen tjetër me Ahmet Qarë, kër isha student. Keni qenë paktën për një, paktën për 2 vjetë keni komentuar disa nga ndeshjet apo? Po, për 2 vjetë, sepse unë kisha i pasion për gazetarinë, në fakt. Edhe shkojnë njërë dhe këtë gazeta studenti në atë periudhë. Edhe baba ishte aku i ditë rastisht me Ahmet Qarin, cili ishte drejtuesi emisionit nga njëra ndeshje tjetër. Shumë i famshëm, po ashtu në atë kohë. Ta kishin qenë shok bashkë, kishin studiu bashkë për gjyllet tërsi. Edhe duke diskutuar që a bënë qënë, që a bënë kjo, e ka pasion këtë, ka pasion atë, po të vijë qënë dhe kam komentuar për një kohë, për një vit, dy vjetë, dhe i në vitin 90, pasaj ra interesi për futbolin, ra dhe pasioni, se që do komentoj e futbolistik. Basë 90-ës nuk pa. Umura me sport, në mosha 15-16 vjeqë, ka që në, nuk e kështë me ndu që do meresha drejt për drejt me sport, bëre tentativë faktur të marrë me futbol, po nuk është se isha shumë do një talentuar. Gjithmonë kulonim dhe në lagje, përgjithsi isha portier dhe kisha shkëputje dhe isha shumë mirë. Por më pas të honë u moram shumë e shkollën dhe me sportin dhe me peshëngritjen e marrë kretë rastësisht. Pasi unë studion në gjimnazin Sami Frashi. Aty ishte, po ishte profesor fizikulture Ferit Berberi, trajneri njohur i kombëtares i Dinamos, trajneri Aleksandër Kondos. Dhe pikërisht angazhimi me sport ka ndodhur vetëm pak javë pas rratisjes së Aleksandër Kondos. Mbani mend atë moment? E mbaj mend si gjithë të tjerët, por momentin kur Kondo është rratisur në maj, më duket vitit 85, më duket, apo 84, diçka e tillë. 85. Dhe një muaj më pas ka ndodhur pikërisht që Ferit Berberi, pra profesori i peshëngritjes, që ishte edhe në gjimnazin tonë, më shikon mua si konstrukt shumë në fizikulturë, diçka e tillë, dhe aty që lënë një presoj dasha mirësim, jo që është këqunë, jo që është këqunë, jo ta marë, jo të mos e marë. Edhe më shumë ka qenë aratisja e Kondos, si një lojnë nëzitje për pyrë në peshë ngritje, sepse nuk më këshë shkuar më ndja. Një sport që nuk e zgjatët shumë? Po, e zgjatë i rreth 2 vjetë, dhe ndoshta më mirë që nuk u zgjatë edhe më shumë. Me edhe të ka qenë një periudhë e jashtëzakonshme, angazhimi im në sport, sepse ka qenë një peshëngritja shqiptare ishte në kulmin e saj. Po, ishte në qendër vëmendjes, ishte do të thosh edhe për angazhimin tim politik të ardhshëm, për arsye sepse aty kuptova shumë gjëra se si funksiononin dhe kuptova edhe se ai sistem në cilin ne ishim kishte probleme. Si e kuptova? Po, unë këtë kuptova dhe kam thënë më parë që ato mësimet e para kundër komunizmit në një farë mënyrë i gjeta atje tek sporti. Dhe në radhë parë gjeta tek rekordmenët, sikur se ishte fjala vjen Morë Berisha, që ishte një sportist shumë i madh asaj kohe. Dhe cilin unë që atëherë kam ruajtur dhe ruaj një miqësi shumë ngushtë dhe me shumë të tjerë, të cilët kishin parë jashtë. Po, se çfarë ndodhte. Dhe të cilët flisin në hapur.
që këtu nuk shtyhet, këtu nuk vazhdohet su, këtu dohon njerëzit të kanë problem për ushqimin, ishte koha e talonave, gjërat ishin shtërguar. Nga momentet më të vështira në historinë e Shqipërisë. Dhe ne pyesim, po jashtë si është? Po jashtë është shumë mirë, është kështu, është ashtu, dohon. Dhe dal nga dal u krijua një ndërgjegjësim i atyre problemeve që kishte vendi, pasi familja ime, dohon, ishte familje si në përgjithësi gjithë familjet e një shtresë po themi të mesme, të pranueshme të asaj kohës. Mama ishte arsimtare, baba ishte ushtarak, natyrisht ne kishim probleme siç kishin probleme gjithë familjet e tjera. Gëzoheshim ku merrte disa pal pantallona babai sepse kjo ishte një mundësi apo jo për të përshtatur ato dhe për të bërë po themi pantallona edhe ne, sepse e tillë ishte situata, po natyrisht nuk kishte po themi probleme për ushqime apo probleme donë. Ndërkohë ju vazhdua studimet për ekonomi pa. Në Universitetin e Tiranës dhe në vitin 1990 BEFAS u gjendët në po e quaj në anën atyre që protestonin kundër regjimit. Si ndodhi? Po dhe kjo ka ndodhur në mënyrë fare të natyrshme. Unë në fakultetin e ekonomisë mësoja, studioja, mjaft. Në atë kohë, po themi, kishim një ëndër apo një objektiv tjetër. Objektiv në një farë mënyrë ishte për qendrën pedagogë, gjithmonë ka pëlqyer. Ndoshta edhe nga që prindit e mi që të dy kishin mësuesin si profesion. Dhe kjo ishte aspirata ime kryesore në atë periudhë, në atë kohë. Dhe mësoja shumë sepse nuk kishim edhe ne mik të fortë. Për shkak motra ime doli jashtëzakonisht mirë me mësime dhe e çua në një fshat shumë të largët, domthonë të mirëditës. Jo se ky ishte ndonjë problem i jashtëzakonshëm, por natyrisht që çdo i ri ka një dëshirë, ka një ambicie që të ecë përpara. Dhe duke mësuar shumë për ekonomi, dhe unë kisha specialitetin ekonomisë politike, në fakt arrita të kuptoj shumë gjëra që nuk funksiononin siç duhet. Pra tjetër gjiththuaj, por praktikisht edhe vetë ekonomia do nuk funksiononte. Dhe nuk duhet harrojmë që ishin disa nga profesorët më të mirë, që kishte vendi, të studiuar në shkollat më të mira të kohës, sidomos Bashkinë Sovjetike, si profesori jashtëzakonshëm Dekorusi, apo profesori tjetër jashtëzakonshëm Ekuran Mara, dhe shumë të tjerë, sepse janë kaq shumë dhe emra vërtet të nderuar, të cilët në një mënyrë, edhe pse gjoja flisnin pro socializmit apo kundër kapitalizmit, të linin të kuptohe në rast se thellohesh e vërtet, donë që problemet ishin të mëdha dhe që ne donë kishim ngjeshur, ishim paralizuar. Që kjo më ndihmonte për të kuptuar që kishte probleme serioze, edhe pse që unë bëja shumë pyetje. Gjithmonë edhe aq shumë se donë sa në njëherë dhe këta profesorët të një farë mënyrë vjeshin në vështirësi, sepse nuk mund të jepni një përgjigje shumë të sinqertë. Dhe më i mend të një nga ata na tha një gjë shumë interesante përpara se të rrëzohej sistemi, kishte kohë përpara, që pyesin gjoja si histori një student çek që ku është kapitalizmi? Kapitalizmi është në buzë greminës. Po çfarë bën kapitalizmi në buzë greminës? Shikon socializmin që është fund greminës. Dhe se dha, për shaka, tha. Po, në fakt, praktikisht, tha të vërtetën ose e kohë. Dhe sistemi ishe gjithi kolapsuar. Po, ishe kolapsuar. Dhe në këtë kuadër të këti ndërgjegjësimi, unë nuk isha shprehur disa rezerva prej kohësh, sepse isha dhe i zgjedhur sekretari nje, ma dhe që në vit 2 isha i zgjedhur sekretari nje si gjithë të fakultetit. Dhe në këtë drejti merja pjesë në përmbledhjen e debatit, unë flisja siç mendoja lirshëm. Dhe në disa raste që kishin ardhur profesorë të Komitetit Qendror, pra disa muaj para pluralizmit shtator, tetor, nëntor të vitit 90, unë gjithmonë dilja dhe flisja hapur dhe thosha për shembull që po mirë si do ecim ne para, në Japoni është vendi më i zhvilluar në botë, i mësojnë fëmijët që jemi vendi më i varfër në botë. Ne këtu kemi gjithë ato probleme, themi që ne jemi vendi më i lumtur në botë. Të gjitha këto do të dhe disa raste tjera përveç se mbrojtjes që i bëra profesorit të nderuar që na mungon sot Gramos Pashkos, kur e sulmuan, erdhën e sulmuan pse kishte dhënë intervistë zëri Amerikës apo Ylli Veçiut. Gjithashtu
Pra, unë kisha rënë sy për atë mendimin tim të pavarur dhe, si thosh, oponent. Gjë që pastaj, kur filloi lëvizja, ishte si një integrim i natyrshëm dhe kur u zgjodhën përfaqësuesit për takimin me Ramizelin, nga fakulteti jonë u zgjodhën tre veta. Dhe u bëdhe një kujdes që zgjidheshin si thosh edhe student mirë në një farë kuptimi. Po, dhe kjo është arsye që ishte edhe unë në këtë takim dhe në këtë lëvizje. Zoti Meta, a e ndjenit atë moment që komunizmi kishte marrë fund krejtësisht? Besoj që këtë e ndjem realisht që ishte i proces i pak thyshëm që kur ndodhën gjarët Rumani një vit përpara. Me vrasjen e Çaushesku. Me vrasjen e Çaushesku, domethënë kulti i partisë apo ishte i jashtëzakonshëm në pavarësisht se njerëzit flisnin, Barsaleta kishte vite që dëgjoheshin që qarkullonin. Dëgjoja zërin e Amerikës, kisha një mik, ndoshta tek ngjit me shkollën në Sami Frashi, Arjan e kishte emrin, Arjan Kuçi, ishte një tjetër njeri i veçantë që më ndihmoi për të kuptuar vështirësitë e jetës në atë kohë. Ta kishin mbetur jetim, dhe ai që 14-15 vjeç punonte në fonderi. Ai që na lidhte ne ishte nga që u merreshe çiksi me sport, dhe më pëlqente letërsia, bëja një tip poezie, një hartim kështu interesant. Bënim edhe paralelet e shkollës Sami Frashëri për Forcë në atë kohë, edhe i bënde shumë për Forcë. Dhe duke u takuar, duke u miqësuar, fillum do të diskutonim më pranë një tjetit, pa ishe shkollë mosha e gjimnazit paka shumë, dhe dëgjonim zërin Amerikës, të shpjeti mërë pas shkollës Sami Frashëri në katë parë, vendosësh batanije se ishte kati parë që të mos dëgjon jashtë, natyrisht do të ndjera do të veçanta interesante, duke sigurisht në një heroizëm i papar dhe sikur gjithë mund vinin ta kapin. Ata dritare të rëndësishme të po, ishte dritare të rëndësishme dhe ai hyri në ambasadë, te ambasada gjermane në korrikt vitit të 90 dhe unë për një javë isha me dy mendje ty në ambasadë, mos në ambasadë. Problemi madh ishte se prindit e mi e dinin këtë lidhje që unë kisha me Arianin edhe do problem madh baj jo do më fusin në burg jo këtë jo ande histori tilla do hom dhe ai më dhaim thamë ato që ju rrini këtu me gjithë tani vllajën e tij po ikim një herë ande dhe gjërat do rregullohen. Po a keni pasur në një ka qenë një periudhë që cilën kur e kujtoj sot nduhet një periudhë pak si jo reale, domethënë irreale, kur gjithë njerëzit donin të iknin jashtë. Iknin jashtë pa e ditur ku do iknin, iknin familje që linin në shtëpi ose shisnin në shtëpi dhe hipnin në anije, njerëz që çdo lloj mënyre kalonin malin, vetëm tentonin t'iknin pa e ditur se çipristen. E keni pasur ndonjëherë dilemën e ikjes? Ky është vetëm një rast, rasti ambasadave e para dhe e dyta ka qenë një rast tjetër. Shumë interesant, pasi u mbarova studimet Fakultetin e Ekonomisë në vitin e fundit unë u bëra deputet disa muaj përpara se të mbaroja shkollën. Nuk doja të bëhesha deputet, dhe bëra gjitha përpjekjet për ta shmangur. Por nga që qëlloj në atë kohë që bëm një vizit në Skrapar me profesor Maqula Krorin, Ndre Legisin, Sherif Bundon e disa të tjerë, për të kryuar freshin në atë kohë. Dhe atje njështë duke naqen shumë kërë më dëgjuan mua, dhe u duke shesi që di që i që njëri do më thonë me Partinë Socialiste, aq më tepër që në atë kohë që dajte me njerëz të më të afërt ishin themelues të Partisë Demokratike në atë kohë në Skrapar. Sa shumë ishin gjëra, domethënë edhe ata insistuan për të socialistë atë që unë isha kandidat deputet, unë data shmangja sepse qëllimi im fakt ishte gjithmonë të thellohesha me studime dhe mundësisht të shkoja në një universitet perëndimor. Ky ishte pasioni im kryesor, angazhimi me Freshin dhe me Partinë Socialiste, do në një farë mënyrë duket sikur ishte pak si rastishëm, por ne gjithmonë apo jo nuk harrojmë që ndonjëherë domosdoshmëria çon rrugën përmes rastisë, të anë parimet një ora. Dhe në këtë plan do unë në një farë mënyrë ngeca, unë doja që të bësh gjeva ishtë pa i ju, dhe propozoja të këta nuk pranonin, do në edhe në fund fare, jo po do rishi, po unë do t'i iki, po mirë, ti bëu deputet, dhe pastaj ikë. Dhe me bukur është që mas ju bëra deputet, përsëri kisha mundën për t'ikur, për studime. Mi po, këto ambasadat e huaj na shikonin si komunista në atë kohë, sepse të gjithë ishin me Partinë Demokratike, kundër Partisë Socialiste. Tek ambasadori rus ai u tregu i predispozuar,
zgjodhi disa akademi, e kështu me radhë. Dhe në këtë proces pas e ndodhin gjarjet e policanit. Që ishte një revolt e qytetit atje, kundër disa ndërhyrje brutale të qeverisë, të policisë, nuk ka rëndësi. Dhe mua me heqin imunitetin. Pas një rësiu, në fakt, vajta e stabilizova situatën. Ore, në ndërhyrje. Dhe u vura në qëndër gjithë sulmeve. Dhe në këtë periudhë, Hëngela, si tush, me disë asaj që nuk mund t'i kja se do thoshin që iku, sepse jo që imunitetin, apo pati frikë të afusin burë, e dëshirë për vajtiku. Dhe i ditë takoj Spiro Deden, te Kafe Europa, një figurë shumë simpatike, Parti Socialiste, po që ishte tërhequr. Dhe i them që duat shkoj këte, duat shkoj ande. Po ti më thot Spiro, qa do të bësh? Dhe ti do të bësh politikan, apo do të bësh profesor? Dhe unë fakt nuk isha dhe shumë i qartë. Shiko, po unë duhet bëjmë edhe studiojmë shumë, se duke studiojmë shumë, edhe si politikan, do në është më mirë për të ardhmen. Spiro më thot, që gjithë më djelë, që do të bësh politikan, duhet të rish tu tani se tani mësojnë gjërat. Nuk i mësojnë do të gjërat që ndodhin tani dhe këtë përvojë që mund të fitosh tani, nuk ma fitosh në të ardhmen. Po gjëra vetën paka shumë në i farë mënyre dhe kështu si të natyrshme, nano hyri në burg paka shumë në këtë periudh, sepse sa po më këthyën mua imunitetin, mas janë në mua shia hoqën ati, unë u bërë në kryetari Partisë Socialiste në atë kohë, bashkë me Luana Edarati. Sekretari më rëdhën e me jashtë. Dhe sekretari më rëdhën e me jashtë, dhe angazhimi politik ishte më i fortë. Kishte skepticizëm të këtu huajrë? Pedagogu për... bëra më vonë, mas i dhash dojshë nga kryeministë, ku isha ministri jashtë, vendosa një marrëdhënie shumë mirë me fakultetin dhe jepja e pasjerit si leksionesh. Të them një rast me një kolegun tonë këtu, kur vjen në Piero Fassino, në vitin 94, Fassino ishte sekretar ndërkombëtar i PDS-it, në të kohë po, dhe, nuk e di, ndoshta dhe ju e mbani mend, atëre vetëm të vëshëja ishte, takohet me Berishën ditën e parë, kështë arë me ftesë të Parti Social Demokrate, cila kështë lidhje, ishte antar internacional, dhe ishte në qeveri me Berishën. Unë me Fassino kështë pas disa raporte, po mardhënet e PDS-it me pësën ishin shumë të ftohta, inexistente. Dhe del televizor, takimi i Fassinos me Berishën, dhe lajmi i parë që jep televizori, lajmet të vëshoja, ishte që Fassino, socialistët ish komunistën dhe këtej. Dhe ditën tjetër, kur vetë unë atje do prisnim Fassinon, tek seli e pësës, një nga ta kolekte mi, shumë i deruar, më thot mua, ha më peçana bërej miku jotë. Sa është më pandosha ka thënë këshu, po ja Berisha e ka interpretuar ashtu. Më tha mu, po do t'ja regullojmë qefin, tha, Fassinos, tha. Po i thë shumë, dojnë, kemi, nuk do hapim lufën këta, ne kemi halë, do në tymi internacionale, ande këte. Po jo, po dhe këta kanë qënë komunista, si puna jo. Ka qenë e vështirë bashkëtesa juaj? E vështirë. Së të mos në vitet e pare, jo, nga rrethanat, as të dytë angazhuar në politikë. Po, po, ka qenë e vështirë, sepse, për shembull, prindërit e mi nuk arrin dot ta kuptonin. Në farë mënyrë ose nuk pëlqente sepse ke parasysh dhe opinioni. Pastaj Shqipëri dhe gjatë ishim mësu tradicionale, që do njën të rinë, do fejohen, do martohen, këto gjërat. Këto gjërat praktikisht në jetën tonë nuk ndodhen. Dhe në njëherë, kur unë japë në një shpjegim, është sepse do në gjithë gjërat kanë qenë shumë intensive dhe gjithë me nëzitim do. Dhe pastaj kur ishte ideja për të bërë ndoshta i dasëm, ishte problem ma tani se këtë doftonim, sepse doftosh diko, bëtë dasëm, ma suftu dikush tjetër. Bëjë dasëm shumë të madhe, do në dhe pasaj bëm një ceremoni fare të vogël, vetëm me 20-30 veta, po masiv ishim bërë me vajzë, me borën, dhe e mbeti një farë mënyrë këshu si tepër intime. Këshu që natyrisht ka pas problemet e saj, sepse edhe për familje Moninjë kësa nuk ishe i gjithë, po themi shumë e thjesht, por ishte diçka që funksionoi në mënyrë perfekte. Nëse unë ishë mangem sot politikës dhe ju pyës, sa e vështirë është t'jesh politikant, merresh me një parti politike, të keshin kryeministër dhe njëkohësisht t'jesh dhe prind? Unë tani, natyrisht që ndjej dimensionin e prindit gjithnjë më shumë, sepse kur je dohën pa obligime shumë forta në familje, natyrisht dohën që gjithçka do mund t'ja dedikosh pa frikë politikës. Por momentin do në qepë prinda, aqë tepër që fëmijët edhe fillojnë edhe rritën, aqë tepër që fillojnë edhe pyesin, aqë tepër që
fillojnë edhe dëgjojnë, shikojnë televizione, gazeta, e kështu me radhë. Natyrisht që është e rëndësishme donë që një pjesë të kohës për të kushtuar dhe fëmijëve sa më shumë, sepse edhe për ta kjo është i gjë e domosdoshme. Por, natyrisht, është edhe i detyrim një farë mënyre për të qenë sa më i angazhuar edhe në politikë dhe për të menduar jo thjesht për fëmijët e tu, po edhe për fëmijët, jo vetëm të tyre që të ndjekin dhe që të besojnë, por të gjithëve. Kështu që padyshim është i dimension që edhe e fisnikëron njeriu dhe u ndjem shumë mirë. I kushtoni kohë familjes? Përpiqem sa më shumë të jetë e mundur. Gjithnjë jam i privuar nga ajo kënaqësia dhe koha që unë do të doja të kushtoja, po që edhe vetë fëmijët do donin të ndanin me mua. Por vazhdimisht unë gjej kohën për tre fëmijët, në mënyrë të veçantë për djalin, sepse vajzat janë më të lidhura me Monikën. Dhe ajo që është periudha më lumtur për ne është periudha në dimër. Pra për vitin e ri, një periudhë që përpiqemi të shkputemi nga impenjimet e tjera dhe të rrim të gjithë së bashku me fëmijët, apo periudha në verë përpiqemi që të paktën 2 javë ose 3 javë do të rrim të gjithë së bashku. Dhe her pas here të gjejmë kohën, dohon që të rrim bashkë me fëmijët. Kështu që përpiqem të bëjmë dohon maksimumin të drejtë. Atë që mundeni. Ndërkohë, nëse unë ju pyes, a është e vështirë të jesh politikan në Shqipëri, si do mbrigjeni? Pavarësisht se jeni ende shumë i rinë moshë, jeni padyshim një nga politikanët me karrierën më të gjatë. Aq sa mund të ketë karriera e pluralizmit në Shqipëri. Natyrisht gjelet nuk është, sepse ne jemi një vend relativisht modest, apo jo dhe i vend relativisht i vogël. Dhe në këtë kuptim e i politikan mund të merret për gojë dohën me vende pa vend. Jo thjesht se njerëzit po themi nuk i duan politikan, por dohën sepse këto gjëra dohën kështu funksionojnë edhe ndodhin. Megjithatë, unë mendoj që kjo është pjesë e kostos këtij profesioni. Ashtu si kurse çdo profesion tjetër ka vështirësi dhe kostot e ti. Natyrisht që njeriu është detyruar të jetë i privuar nga disa kënaqësira që ata të cilët nuk kanë këto pozicione dhe këto funksione publike, do në mund t'i shiojnë me kënaqësi. Mirët edhe politikanët janë njerëz, si gjithë të tjerët, kanë edhe ato anë të tyre njerëzore. Dhe në këtë të tiju mendoj që jam në një gjendje, do të thosha, shumë komode pas 20 vjetësh, pas një fundit, jam i politikan shqiptar. Momenti më entuziast, ndoshta, ka qenë kur Freshi ka hyrë në Internacionalin e Rinisë Socialiste. Dhe ne nuk patëm mundësi, nuk patëm mundësi të shkoj atje bështë në Uruguay kongresi, sepse s'kishim mundësi të gjenim një mjeca dolar sa ishte bileta. Po këshim bëri punë shumë të madhe, sidomos me socialdemokratë daneze, suedez, që këmë kryu emisi shumë madhe. Dhe nuk e dinim që do ndodhe, që do ndodhe, ka qënë vitin 94. Dhe prisnim faksin të Excelia pësës dhe vjen faksi, do në që Freshi u pranua. Kjo ka qënë i moment, sepse e vuanim shumë atër atë e izolimin, që bësh Parti Socialiste, paragjykimin, dhe kjo ishte i shpresë madhe për të ardhme. Kjo ka qënë i moment shumë entuziast. Natyrisht ka pas edhe momente tjera, do në shumë entuziaste, por në meritjen edhe në moshë edhe me eksperiencë, do në politikë, do në gjërat përbalohen me shumë përmbajtje dhe qëtësi. Po momentin më i vështirë, zëtë Meta, që do një të afshinit nga kujtesa juaj? Momentin vështirë? Që ka politika, ka gjithmonë momente të vështira, ka gjithmonë momente pozitive, sepse politika ka to
ulje ngritje të esaj. Nuk mund të them se ka në një moment të dohëm jashtëzakonisht të papranueshëm, për natyrisht të momenti kur unë e kuptova që në partinë socialiste që unë e kisha dashur, kisha investuar shumë, kisha bërë shumë, dhe jo duke kërkuar apo jo, as për të bërë deputet, as ministër, as kryeministër, as gjë. Pikërisht dohën unë po shikohesha si i tepërt, dhe vetëm unë, po edhe shumë të tjerë, vetëm pse ishim vetvetja dhe vetëm pse donim të runim atë personalitetin tonë, bindjet tona, mendimet tona. Pra, në një farë pse nuk po nënshtroheshim ndaj një gjë që s'kishte kuptim, ishte absurde, nuk ndihmonte askënd. Do ky ka qenë momenti, pra momenti për të kryuar diçka tjetër, sepse ka qenë moment dileme. Ai sa mund të them një rast, domethënë që kanë ndikuar deri diku, po të them edhe thelbin, që më tha një profesor shumë i nderuar që nuk jeton sot më dhe që ka qenë një nga 300 nismëtarët e parë të LSI-s, profesor Syria Hyssi. Profesor shumë i njohur, të mos për ata që janë marrë me bujqësi, ka qenë edhe rektor në Universitet Bujqësor, ka qenë zëns ministër, nga i familje shumë e nderuar patriotike e skraparit. Unë nuk kam pas në njohë të madhe me të, prindit e mi flisin me shumë respekt, vazhdimisht, dhe më merr një herë telefon dhe më thotë jam filani. Kam i problem, do të takoj me ty. Ishte momenti që ne kishim shpallë si tip lëvizje, të lëvizjen socialiste, për i dagim, për ishte si brënda PS-s. Edhe unë e presë, thash mos ka një problem. Shëndesora për një problem tjetër. Tom, qam, si mund të andimoja? Më thotë, unë dy fjallë kam e ty, më rëdjallë, thotë. Ti më thotë, si që vajtëm punët, ke vetëm dy rrugë. Qërë, thotë, i profesor, thashë. Ose të qëkosh shpje, qëkosh punët e tua, ose të esësh për para, se ti këshu s'mund vazhdosh më. Se nuk mund të rishë aty, ku nuk të dëgjon njeri dhe nuk do t'ja di njeri, se qa thuaj ti dhe se qarë. Mendo ti dhe gjithë tjerë do në që janë me ty. Dhe unë i thash, ti si e mendon këtë gjë? Dhe i më tha, unë jam dhe akord me qarë do vendosësht ti. Kjo është i gjë që të mbetë ty. Por në rrasë ti do vendosësht të esësh para, mua më jep atë slo lapë, në tha, të jetë firmën atje, thamë ato 300 firmën e para që duen. Pra ka qenë një moment të, si të ushë, delikatë, sepse natyrisht e një sfide vështirë. Shumë të rëndësishëm. Por unë jam i bindur që mora vendimin në më të drejtë. A jeni shgënjur nga miqët në politikë? Shiko, kjo nuk është gjë që më ka ndodhë vetë mua, mund të këndo dhe tjere me mua, në është diçka krejtë njerëzore. Me i datë për mua, nuk është diçka e zakonshme, sepse unë jam në rata njerës që investoj shumë për misi, për nuk investoj për interesa. Dhe i kam rojtur shoqiri dhe misi të mine që nga shkolla, që nga sporti. Pra misia për mua është diçka e shtrenjtë. Dhe nuk është e letë për mua dhe hënë që në një farë mënyrë të lënë balë të një mikë. Por, to janë gjëra do normale. Ajo që kam bëllë me mua, në faktë, nuk është diçka tragjike, sepse, po themi në rrasë, kam humbur një mikë, sepse aji nuk ka parë më interesat e unë, në moment që s'kam qenë kryeministër, apo s'kam qenë pushtet, kam fituar shumë të tjerë. Dhe pa interesat, du më thëmë. Pra, në këtë drejtim, në rrasë jam zhgënyër një herë, po jo jam kënaqur 5 herë tjera. Absolutisht, shumë e ndryshme. Dhe jeta, jo vetëm Shqipëria fizike. Pa tjetër, pa tjetër. Por ka gjitha mundësit të bëtë edhe më mirë, të bëtë edhe më njerëzore. Dhe ka shumë rol, të thosha, dhe politika, që kjo tjetë i Shqipëria ngrotë për të gjithë. Dhe një pyetje të fundit, ku do shkoni për pushime këtë vitë? Nuk e di, nuk e kemi vendosur akoma. Është sigur që në Turqi nuk do të shkoj, sepse është shumë zetë. Dhe kur kam qënë para disa vitesh, para dy vitesh, mos ka bëjë për të fundit, ishte një nëzëtësie pa parë, që është shumë i për të vajtu pushime, ndoshta në periuda më të freskët, apo në atë kohë ne kemi periuda intensive. Së në dyti, të da kemi bështi, ndoshta të bëjmë pushime, sepse do të na duhet të kërëm qeverinë e re,
pas 28 qershorit. Me? Me që thash do i shpang pyetjet politike, por... Apo kemi mbetet një intervjist të tjetër. Donit i përgjigje sinqert, e kemi të vështirë të planifikojmë pushimet, po pa pushime fare nuk do të rrim, sepse fëmijët do të bëjnë pushime, dhe natyrisht që ne duhet të kalojmë pa tjetër disa ditë me ta, do hanë, sepse dyshe do të ndinin shumë. Faleminderit Zoti Meta dhe për këtë intervjist dhe shpresoj që javën e ardhshme, ose në mbas javës ardhshme, do vinit përballin politike të para zgjedhjeve sërish në emision Opinion. Pa tjetër, unë do të kisha dëshirë edhe të dy drejtuse të tjerë, Partisë Demokratike në ratë parë, për edhe Partisë Socialiste, të vinit e ju, së bashku me mua dhe të bënim dhe një përballje për programet dhe për seriozitetin e programeve të tre forcave politike. Kjo besoj që do të jetë shumë e vështirë, gjithsesi mbetemi me shpresë, siç thamë, shpresa është gjithmonë ajo që vdes së fundit. Nderuar televizionistë, keni ndjekur këtë intervistë me zotin Ilir Meta, kreu i Lëvizjes Socialiste për Integrimin, kryeministri i vendit, një intervistë jo politike, fokusuar kryesisht disa momente të jetës tij jashtë politikës, ose kryesisht jashtë politikës dhe të pasioneve të tij.